Pleurati, mbreti Ilir që sfidoi Filipin e Maqedonisë. Pleurati, jeta dhe pasqyra historike. Pleurati, një figura e rëndësishme në historinë e lashtë të Ilirisë, udhëhoqi mbretërinë e Taulantëve në periudhën e tij nga viti 356 deri në vitin 335 para Krishtit. Ky mbret i Ilirëve lindi në një kohë të turbullt ku Maqedonia dhe Ilirët përbën dy fuqit kryesore në rajon. Pleurati u dallua si një udhëheqës i fuqishëm ushtarak dhe një figure e cila provokoi Filipin e dytë të Maqedonisë. Aktivitetet ushtarake dhe lufta kundër Filipit I. Në vitin 344 para Krishtit, Filipi I i Maqedonisë përfshihet në një konflikt me Ilirët dhe pas vdekjes së babait të tij, ai merr përsipër të zgjidhë këtë mosmarrveshje. Pleurati e kupton që nuk mund të arrijë një marrëveshje me Maqedoninë dhe vendos të përballet me forcën e armikut. Filipi sulmon shtetin e Taulantëve me një ushtri të madhe dhe shkatëron qytete ilire dhe vend banime. Pas këtyre sulmeve, ai kthehet në Maqedoni pasi ishte plagosur. Megjithatë, Pleurati i tregon vendosmërinë e tij duke ndërmarrë një fushatë të guximshme ndaj forcave maqedonase. Në betejën ndaj Maqedonisë, Pleurati i plagos me mbi 150 pjesëtarë të korpusit të miqve të Filipit, duke përfshirë këtu edhe Hipostratin, të birin e Amintas. Kjo luftë ishte një shembull i guximshëm i rezistencës ilire ndaj forcave të një imperatori të fuqishëm. Edhe vet Filipi plagosej në këtë betejë dhe humbi një pjesë të grupit të tij të ngushtë të miqve. Marrëveshja paqësore dhe pasojat. Për pasoj të kësaj betaje, forcat e Filipit të Maqedonisë pësuan humbje të mëdha dhe vendosën të arrijnë një marrëveshje paqësore me Pleuratin e Taulantëve. Kjo marrëveshje e detyroi Filipin të heqë dorë nga përpjekjet e tij për të zgjeruar dominimin mbi Ilirët për një kohë të caktuar. Sidoqoftë, shteti i Taulantëve nën udhëheqjen e Pleuratit vazhdoi të ketë një qëndrim anti-Maqedonas. Ky qëndrim i rrethuar me tensione politike dhe ushtarake ndaj Maqedonisë zgjati deri në vitin 335 para Krishtit, kur dy fëmijë të Pleuratit, Glauku dhe Kleitusi, u rebeluan kundër Aleksandrit të Madh pas vdekjes së tij. Pleurati është një figurë e rëndësishme në historinë e lashtë të Ilirisë. Ai përballoi me guxim sulmin e Filipit të Maqedonisë dhe u bë një simbol i rezistencës ilire ndaj fuqisë së huaj. Lufta e tij kundër Filipit tregon vendosmërinë e ilirëve për të mbrojtur tokën e tyre. Pas kësaj periudhe të konfliktit, marrëveshja paqësore me Maqedoninë detyroi të dyja palët të përballojnë pasojat e betejës dhe të kthehen në politikat e tyre të brendshme. Ky artikull hedh dritë mbi një periudhë të rëndësishme të historisë ilire dhe rolin e Pleuratit në ngjarjet e saj.